krimtaria që përmendi pak Saidi, sepse ti mund ta krijosh muzikën, filmin, librin që do sipas dëshirave tua. Kalojmë pastaj tek dizajni, shumë e thjesht, bësh vet dizajnerët dur. Në vendet e punës do ketë shumë probleme ata që kanë prona që japin për qira, sepse ti nuk do kesh më njerëz që do shkojnë nëpër zyra. Njerëzit punojnë që sot nga shtëpit. Do fillojnë punojnë nga shtëpit. Fermerët. Okay. Fermerët që sot e përmendin pak dhe pastori ke versione autokombanjas, të cilat bëjnë ndarjen e barrave të këqija dhe eliminojnë dhërizin produktivitetin. Pra, të gjitha këto gjërat janë potenciale, tani këtë duhet ta themi dhe njerëz që po na shohin se mase i krijohet një vizion i gabuar dhe mendojnë që po vjen apokalipsi. Apokalipsi nuk po vjen, por një ndryshim shumë i madh. Pa, pse vetë shfaq. Epokal ka filluar të ndodhë. Në dobit njerëzimit. Që nga format e pagesës, sepse gjithçka po bëhet digjitale, tek robotika që do asistoj njerëzimin dhe tek forma se si ne e shpenzojmë kohën dhe shërbëtorët midis tonjësave, që ose ata që ofrojnë shërbimin drejt nevojave që ne kemi disa niveleve. Që pra mund të kemi dado, dado robotike... Kohën ose kërko, por që po shkohet drejt asaj gjëje, po shkohet. Po shkohet. Po, dy gjëra. Tomi? Një nga gjërat që unë jam optimist për AI, në është që ne duke qenë që jemi një popullsi e vogël dhe njerëzit po ikin, kjo do na ndihmojë të zëvendësojmë mua, Saidin, Arbrin, që në qofse do na duheshin 30 veta, tani nuk do na duhen më 30 veta për të bërë punën në gjithë këtë punë, po do na duhen 7 veta ose 8 veta. Për vendin si Shqipëria kjo gjë vlen. Për vendin më të mëdha ndoshta do ketë edhe impakte sociale. Por për vendin si Shqipëria është optimiste. Një gjë tjetër jam unë që edhe kurrikula, Saidi e përmendën pak parë, nuk mund të jenë më universitetet të pavarura nga njëri tjetri.